i dëshmorëve, nga sakrifica e dëshmorëve dhe martirëve, është mos mi ndihmu drenicakt kur i merr ujë, dhe sakrifica tjetër është mos me pas asnjë projekt kapital në komunën e Skenderajt tash e sa vite, dhe kurdoherë që bën vizitë, jo vizitë krenarie, po vizitë ndese në kohë fushate. Pra, çka i vyn kryeministrit vendit me dal me shkru një status edhe me i përmend sakrificën e dëshmorëve, martirëve, me akuzu Drenicak për milioner, është e vërtetë që i ka milioner dhe fatmirësisht mirë që ka milioner, për shkak që milionerët janë bo mas luftës se kanë pas mundësi me kriju, me punu, me zhvillu. A kushdo që ka njohuri që janë bo milioner, jashtëligjshëm, nuk është marre me denoncu dhe me shku në prokurori dhe me folë në prokurori. Në Drenicë ki profesor, ki doktor, nuk ki vetëm milioner, po ki edhe milioner. Zani, me lidh me... Po, nuk ndërhyva... Veç një ta dëgjoj, po, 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 pasaj. Tipike elektorale, pra, Zoti Kurti po tregon me këtë që ai vetë po frikësohet nga aspekti politik dhe fuqia e PDK-së në komunën e Skenderajt. Nuk mundesh me zvoglu përqindjen e PDK-së duke sulmu Sami Lushtakun dhe të tjerët, por duke investu në Drenicë, por duke pas projekte, lavduar, duke pasur projekte kapitale dhe me ndi dorën e Kurtit në Drenicë. Zani, se si janë pasuruar dhe si kanë arritur deri ne e dim. Se çfarë prokurorie kemi edhe këtë e dim. Çfarë prokurorie kemi? Se çfarë polic kemi, po sa po tregoi kolegu këtu grantin që nuk guxon as me reagu në Drenac. Po pse bojnë se mënyrë selektive për çka e kemi? Për të kësaj, jo jo mënyrë selektive. Të njëjtë janë, gjithë andej Kosovës të njëjtë janë. Beso prandaj kemi gjendjen këtu që kemi. Prokuroria, qysh mundesh me bën prokuroria? Që në nivel Kosove. A po thoni sulmoni prokurorinë qytetarëve? Se ke prokurorinë e keq, ai të thotë ashtu. Prandaj këta milionera do të vazhdojnë të jenë edhe për kohë të gjatë milionera derisa ta sa të kemi sistem të drejtësisë pak më të duhur e pak më të avancuar. Nuk jo, jo, mundesh me lon ku ka met rruga, ku ka met rruga Drenas Skenderaj, kohën e qeverive të kalume, mos me kon gjendje asnjë milimetër me shtru asfalt Drenicë. Që kjo, që kjo, që kjo është ndërpresë që kjo është milionat e Skenderaj. Paska dje çështja Albini 24 nën degi paska themelut po, nisë smoka po jo. Demokraci edhe nuk është e vërtetë që 24 nën degi 25, 25. Si ka dalë rezultati në fund Skenderaj?